Misterisht dukjes, Klodiana Lala plas deklaratën, e kam iden që ka ndodhur me Ervis Martinajn, por se them. Gazetarja Klodiana Lala ka folur sërisht për dosjen e bujshme të zhdukurit Ervis Martinajn, për të cilin nuk ka asnjë lajm prej datës 9 gusht. E ftuar në një mision, Lala tha se e ka iden se ç'mund të ketë ndodhur me Martinajn, por që nuk preferon të flas, pasi si pasaj nuk i takon që ta jap ajo fjalën e fundit për të, sepse nuk është ligji. Gazetarja u shpreh se kjo çështje e ka ndjekur kudo dhe se madje pyesin kudo ku shkon, në parukeri apo dentist, në lidhje me fatin e Martinajt. Ajo më tej tha se asnjëherë nuk e ka shpërdoruar profesionin e saj për të lënduar familjarët e të zhdukurit dhe pse me xhaxhan e tij tha se ka patur një bisedë të ashpër. Ervis Martinaj është një personazh që tërheq shumë. Konsiderohet si mbreti i lojrave të fatit. Nuk kam abuzuar në asnjë gërm. Jam treguar vërtet me provat dhe faktet. Kam siguruar edhe videot. Nuk ja kam lejuar vete sepse ka një familje që mund të jetë jashtë aktivitetit të ti. Kam biseduar me xhaxhain e ti, ka qenë një bisedë ashpër. Unë isha e kujdesshme pasi profesionin tim nuk e kam për të lënduar familjarët. Në raportimet e mia kam qenë shumë e kujdesshme. Atë dosje e ruaj, patjetër edhe në gjyq do të shkoj, jam e hapur. Jam munduar që t'i jap publikut prova, kam preferuar të jem besnike fakteve dhe provave. Është një ngjarje që nuk do të vijoj gjatë. Do të jetë nëse nuk do të ketë një përfundim nga institucionet. Martina është një personazh që ndërthurte biznesin, politikën, showbizin. Ku do shkoj, më pyesin për Martinajn. Shkoj për të bërë flokët, më pyesin për Martinajn. Shkoj tek dentisti, më pyesin për Martinajn. Kudo, kam një ide që çfarë mund të ketë ndodhur me të, por nuk ja lejoj vetes të them unë fjalën e fundit se nuk jam unë ligj, ka thënë Klodiana Lala. Ervis Martinaj rezulton i zhdukur që prej 9 gushtit. Ai ishte shpallur në kërkim në kuadër të operacionit Plumbi Art pasi penduar i drejtësisë. Nureddin Dumani tha se kishte ofruar një çek të bardhë në këmbim të kokës Indri Dokles, por në 9 gusht u zhduk pa gjurm. Alarmin e ngriton familjarët e Martinajt dhe tashmë prokuroria po heton për rëmbim personi dhe inskenim. Lidhur me këtë çështje ka patur edhe reagime nga kryeministri Edi Rama. Ai paralajmëroi edhe zhvillime, duke u shprehur se policia ka një përgjigje, por shumë shpejt do të dalë me prova. Deri më tani, sipas publikimeve të dokumentave në media, prokuroria ka dalë në përfundimin se i shumë kërkuar i Ervis Martinaj është shitur nga një vajzë dhe më pas është ekzekutuar. Zyrtarisht nuk ka ende asnjë version pasi edhe Rama u tërhoq. Ai tha se përderisa nuk ka prova, policia e shtetit nuk do të shprehet zyrtarisht për këtë çështje.